Në vitet 1990, forcat ajrore filluan të zhvillojnë një strukturë kërkimore të teknologjisë së lartë në Alaskë. U pretendua se qëllimi i strukturës ishte të studionte ionosferën, një shtresë kyçe në atmosferën e sipërme që mund të përmirësonte potencialisht komunikimin. High Frequency Active Auroral Research Program, ose HAARP, ka kryer programe kërkimore për dekada dhe selia e tyre është e vendosur në terrenet e sheshta të Amerikës së Veriut. Megjithatë ka pasur spekulime të gjera për natyrën e vërtetë të një kompleksi kaq të madh dhe imponues me 180 antena kolosale. Dhe ndërsa shkencëtarët kanë mohuar vazhdimisht se diçka misterioze po ndodh pas dyreve të mbyllura, shumë ekspertë janë të bindur se ky vend nuk është ajo që ato thonë se është. Studimi i ionosferës. High Frequency Active Auroral Research Program filloi në vitin 1990, kur forcat ajrore të SBA dhe Marina e SBA propozuan studimin e ionosferës dhe përdorimin e saj për komunikim radio. Megjithatë, ndërtimi filloi vetëm 3 vjet më vonë, nën komandën e forcave ajrore. Objekti shkencor u vendos në Alaska, në perëndim të parkut kombëtar Wrangell St. Elias. Vendi u zgjodh për terrenin e tij dukshëm të sheshtë pranë polit të veriut, ku ndodhin dukuritë e dritave aurora. Ndërsa HAARP u ndërtua pranë një autostrade kryesore, ai ishte mjaft i izoluar nga burimet e tjera të energjisë elektrike ose ndërhyrjet radio. Instrumenti kryesor HAARP njihet si instrumenti i kërkimit atmosferik ose IRI dhe përbëhet nga 180 antena radio të vendosura në rrjet në mbi 13 hektar. I gjithë vendi ishte projektuar për të analizuar ionosferën, një segment i atmosferës së sipërme të tokës që shtrihet nga 85 kilometra mbi sipërfaqe deri në 600 kilometra lart. Është gjithashtu shtresa më e jashtme e atmosferës dhe ka marrë emrin nga atomet dhe molekulat e ionizuara të shkaktuara nga drita ultraviollë e diellit. Ionosfera është gjithashtu vendi ku ndodh fenomeni aurora dhe grimcat e erërave diellore përplasen me atomet e oksigjenit dhe azotit. Kjo pjesë e atmosferës është e rëndësishme për ushtrinë amerikane, sepse luan një rol vendimtar në komunikimet radiofonike. Frekuencat e ulta të radios lejojnë komunikime në distanca të gjata për shkak të reflektimit të valve të ionosferës. Në kontrast, komunikimet radio me frekuencë më të lartë me satelitët kalojnë nëpër ionosferë. Kur HAARP dërgon rreze radio në ionosferë, ai mund të studiojë përgjigjen e saj edhe të masë me saktësi një pjesë të atmosferës që përndryshe është e paarritshme. Transmetuesi i frekuencës së radios me fuqi të lartë trazon pjesë të vogla të ionosferës dhe më pas këto trazira maten me instrumente të tjerë. IRI punon me frekuenca midis 2.7 dhe 10 MHz dhe fuqi 3.6 MW. Kur valët e radios transmetohen lart në ionosferë, ato bëjnë që elektronet të lëvizin në val, gjë që rrit temperaturën e tyre. Kështu, HAARP quhet ngrohës ionosferik dhe është më i fuqishmi në botë. Në HAARP, shkencëtarët mund të studiojnë reagimet e ionosferës ndaj kushteve të ndryshimit, të tilla si ndikimi i vazhdueshëm nga dielli. Her pas here, stuhi diellore dërgojnë grimcat drejt tokës, të cilat mund të ndërpresin komunikimet dhe rrjetin elektrik të planetit. Nëse shkencëtarët dhe studiuesit mund të kenë një kuptim më të thellë të asaj që ndodh në atmosferën e sipërme, është e mundur që ata të mund të zbusin efektet e saj. Megjithatë, shumë njerëz në mbar botën besojnë se ky shpjegim është thjesht një fasadë. Polemika. Duke pasur parasysh se projekti është financuar nga ushtria amerikane dhe Agjencia e Projekteve të Avancuara të Kërkimit të Mbrojtjes, ose DARPA, shumë vënë në pikpyetje nëse ka qëllime okulte pas objektit. Një nga kundërshtarët më të zëshëm është fizikani Bernard Eastland, një shkencëtar i shquar i cili është autori 53 punimeve shkencore dhe 23 patentave për aplikime të ndryshme. Një nga këto patenta me numër US 4686605 ishte një përshtatje e koncepteve të propozuara për herë të parë nga Nikola Tesla, me titull Metoda dhe aparate për ndryshimin e rajonit në atmosferën e tokës, ionosferën dhe ose magnetosferën. Në të, Eastland propozoi një radiotransmetues 70 km2 të ngjashëm me HAARP. Duke përdorur gazin natyror të Alaskës, aparati do të gjeneronte rrym duke krijuar rrezatim elektromagnetik që më pas do të razonte një pjesë të ionosferës. Patenta gjithashtu spekulonte për degëzimet e mundshme dhe zhvillimet në të ardhmen, si modifikimet lokale të motit dhe mbrojtja raketore. Eastland më vonë pretendoi se HAARP bazohen në patentat e tij, duke nxitur një listë gjatë të teorive konspirative që nuk janë provuar shkencërisht, por ende konsiderohen si teknologjikisht të realizueshme.
Në vitin 1996, Rosalie Berthold paralajmëroi se HAARP kishte potencialin për të përdorur si një armë. Dhe autori Michel Chossudovski shkroi se provat shkencore të kohëve të fundit sugjerojnë se HAARP është plotësisht funksional dhe ka aftësinë të shkaktojë përmbytje, uragane, thatësira dhe tërmete. Autori Nick Bagget Jr. shkroi një libër të titulluar Ëngjëjt nuk luajnë në këtë HAARP, ku ai pohoi se HAARP mund të shkaktonte tërmete. Ai madje sugjeroi që atmosfera e sipërme mund të shndërrohej në një lente gjigante, duke krijuar iluzionin se qielli ishte në zjarr. Ai gjithashtu menaxhon një faqe interneti që pretendon se HAARP është vërtet një pajisje për kontrollin e mendjes. Dikur Parlamenti Evropian mbajti një seancë dëgjimore për programin, në cilin u diskutuan shqetësimet mjedisore. Madje edhe Rusia e kishte kundërshtuar programin. Në parlamentin e saj që shpreh se nën High Frequency Active Auroral Research Program ose HAARP, SBA po krijon armë të reja gjeofizike integrale që mund të ndikojnë në mjedisin e afërt të tokës me valë radio me frekuencë të lartë. Rëndësia e këtij kërcimi sasior mund të krahasohet me kalimin nga çeliku i ftohtë në armët e zjarrit ose nga armët konvencionale në armët bërthamore. Një revistë ruse gjithashtu vuri në dukje se mund të nxiste një kaskadë elektronesh që mund të rrotullonin polet magnetik të tokës. Gjatë viteve, HAARP është fajsuar për disa fatkeqësi të mëdha, duke përfshirë stuhit në Iran dhe Pakistan dhe ndërprerjet e energjisë elektrike. Për më tepër, disa pretendojnë se ishte përgjegjës për rrëzimin e fluturimit të WA-800 dhe disa e akuzuan objektin për shkaktimin e sindromës së luftës së gjirit dhe sindromës së lodhjes kronike. Ish-presidenti i Venezuelës Hugo Chavez madje pohoi se HAARP kishte shkaktuar tërmetin e Haitit të vitit 2010 dhe të tjerë në internet e fajsojnë atë për tsunamin e vitit 2011 në Japoni. Megjithatë, disa individ janë edhe më të gatshëm të çojnë bindjet e tyre në një nivel tjetër. Në vitin 2016, 2 burra nga Georgia u arrestuan për gjoja komplot për terrorizëm vendas dhe mbajtjen e një arsenali masiv që përfshin pushk AR-15, pistoleta Glock, pushk Remington dhe mira fishek dhe municione. Burrat po planifikonin të shkatërronin HAARP, sepse dyshonin se objekti jo vetëm që manipulonte motin ose kontrollonte mendjet, por ishte gjithashtu një kurth për shpirtrat e njerëzve. Sipas policisë, burrat deklaruan se Zoti u tha atyre që të shkonin dhe të hidhnin në erë këtë makineri që mbante të bllokuar shpirtrat në mënyrë që shpirtrat të mund të liroheshin. Akademikët. Kompleksi masiv u kushtoi taksa paguese mbi $290 milion për të ndërtuar. HAARP fitoi miratimin dhe priti disa projekte, duke përfshirë krijimin e Aurorës së parë artificiale në 2005. Në vitin 2013, programi u mbyll përkohësisht, pasi ushtria amerikane dëshironte ta shkatronte objektin pa dobi. Profesor Denis Papadopoulos në Universitetin e Marylandit shkroi: ndërsa forcat ajrore as nuk duan dhe as nuk e vlerësojnë vlerën unike të përdorimeve të HAARP, disa agjenci federale, laboratorë dhe universitete dhe vende miqësore si Kanadaja, Britania, Tajvani, Korea e Jugut, Suedia dhe Norvegjia janë të etur për të përdorur burimet e tij unike, të cilat do të përhapnin më tej ndikimin dhe udhëheqjen amerikane. Kontrolli i objektit dhe pajisjeve të tij më pas ju dorëzuan Universitetit të Alaska Fairbanks në mesin e vitit 2015, që atëherë ai ka qenë i disponueshëm për studiuesit në bazë të pagesës për përdorim dhe gjetjet publikohen në mënyrë rutinore në revistat kryesore kërkimore. Ndërsa të gjitha aktivitetet janë regjistruar dhe të disponueshme publikisht, një hapje vjetore organizohet gjithashtu në këtë vend dhe çdo civil mund ta vizitojë HAARP. Kur u pyet për HAARP, astrofizikani amerikan Neil deGrasse Tyson deklaroi: ka njerëz që janë të sigurt se qeveria po grumbullon alien dhe po kontrollon gjithçka për çdo gjë që do të mendonim ndonjëherë. Dhe është e qartë se ata kurrë nuk kanë punuar për qeverinë, sepse niveli i tyre i paaftësisë dhe jo efikasitetit nuk njeh kufi.